Alketa, faleminderit shumë për këto minuta, faleminderit për këto biseda me qytetarët apo me qytetarët kalimtar të rastit që ndodhen atë pjesë. Faleminderit edhe të presim në punë, edhe meriton një kafe për këtë kohë të bukur që ofrove në programin e mëngjesit. E mi të dashur, programin e mëngjesit do të vazhdojmë me mysafirët e ftuar në studio. Sot në teatrin e qytetit të Suharekës do të vjen premiera e komedisë Dy buqeta me trëndafila të kuq. Ne kemi ftuar në studio Kastriot, Saqipin, regjisorin e kësaj shfaqje dhe Florieta, bajraktarin, aktoren e kësaj shfaqje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët në studio në programin e mëngjesit. Mirëmëngjesi dhe mirë se ju gjeta. Mirë, me qenë se kishim një lidhje të drejtë për drejtë me Alketën edhe biseduam shumë për atë mbikalimin atje, cili është komenti juaj? Alketa ne uroj për atë pjesë që u alla atë informacion qytetarëve, sepse njëtë në kohën e një kam kalu në atë pjesë. E shfrytëzon mbikalimin? Nuk e kam shfrytëzuar. Sa herë që kalon andej? Nuk e kam shfrytëzuar mbikalimin, po Alketa ja arriti qëllimin që të ardhme në njëmi bindu që do të kaloj mbikalimin, edhe sot gjatë ditës besoj që shumë ma shumë njerë cëllë të kam paket emisionin e RTKS Mëngjesit se do të shfrytëzojnë atë mbikalimin. Problemi thelbësor i këti mbikalimi, si që përmendi, apo si që e theksoj edhe kalimtari rastit, është mungesa shensorit, sepse nëse kemi të bëjmë me personat të sëmur, apo me nëna, me fëmijë me karosë, është e pa mundur që shfrytëzohet ajo mbikalimi. E vetëm një arsye ishte ajo që njerëzit e sëmur, kurse këta tjerët mund të shfrytëzojnë mbikalimi. Po, mos ta rrezikojnë jetën e tyre. Ishte një histori që më pëlqej shumë, edhe uroj Alketës që këso informacione në vyjnë me mri derit e na kur këshymi në programin e mëngjesit apo programe tjera, bëve bravo. Mirë, atëherë do të flasim për shfaqjen apo për komedin Dy buqeta me trëndafila të kuq. Besoj se sot për fundimisht jeni gati, nuk ka kohë më për intervenime apo për ndryshime. Me që se sot e kemi premierën, atëherë shumë herët ka fillu stresi, sepse tjesh mysafir këtë në radio televizionin e Kosovës është dhe një stres në veti. Ne ju prisim shumë mirë, shumë relax themi. Mirë, po stresi o stres, ju mujtët me vrejt pak më për para se kështë një stres. Një cizet i pokët, nuk është vej. Sot do t'i pëtë në Suarek, shfaqe dy buqeta me trëndafilat koqë nga autore Aldo de Benedetti. Në qytetin e Suarekës, në ora 19, ku dhe aktorët që të kryjnë në këtë shfaqe janë Brahim Basha, Rabia Kureziu, Mirsad Ferati, Florieta Bajraktari. Se me Florietën e këmë pasë probleme, e thërsha jetë mirë, se të më ka bu jetën të mirë shumë, më ndeju më zakonisht për më vjeme me tira ashtu. Edhe më gjesim, sot në ka bëtë mirë, Florieta. Florieta, cili është rol juaj në këtë shfaqe? Rol jam shfaqe është rol shqiptores, është një personaj shumë i lezetëshëm, kryesisht është qështët kaqa rotori i shfaqes, që e shtën të në kohën me shku për para edhe e ma në ritmin të në kohën. Qëfar tematike, apo qëfar historie, qëfar në gjarje rëfen komedia? Është një historie dashurie, mund të them. Për në fakt, bëhet fjallë për dy personaje cilë të njëri është ingjiner dhe gru dhe burë, njëri ingjiner dhe njëri është anvise, ku jeta, edhe për kundër asaj se gjithat mirat i kanë këtë botë, jeta atyme fillon të kalon monotoni dhe kërkojnë ndryshime, a? Kërkojnë ndryshime, gruja e do në shkojnë të bëjnë avantur me një vend tjetër, dërsa u vendosë gruja të bëjnë një avantur tjetër, kjo bëjnë një avantur me një dy buqeta të rëndafires, do në që aqojnë një konteshës atë lullë, dhe e shkru në disa fjali dashurie dhe në letrë për më jaqu konteshës ato buqete, shkru në emrin misteri, për mos me tregu se kush është me njerë, për një proces të mirë, po, gruja kur të thejat në shpi, i gjem buqete dhe i pëlqen fjali së të i ka shkru,
kur e shef se misteri dhe e mon pëshetas dhe i burit vetë. Ky detyrohet me javë tona mi blej lule dhe t'i shkruin letra, kinë se është dikush qeter. Mirë po problemi has, problemi kriot edhe ma i madhë kur ky fillon të gjelozoj kundra vetë vetës, do me thonë, sepse gruja dashurohet misterin, misteri cilë është burri saja, po këtonë. Sa që në një moment vinë deri të ndamja, personajë i avokatit dhe i shërptorës aty, vetëm se e rritin, kinë se jonë për t'indimuar ata aty, mirë po këta vetëm se e rritin problemin edhe matë madhë dhe kryot një komedi e kësë kuptimeve e zakonisht e mirë. Duke një komedi e mirë, dirisa po e tregon rëfimin, duke shumë interesante. E kom problem shumë ta tregoj, ndoshta pyqen matë pështire e kom kërë më pytin moderatorit për shfaqet e mija ta spjegoj fabulin e shfaqet, sepse unë e i gjellë aktorët ata që din mas mirë të me spjegu. E dhe kësa rade ke bërë një përzgjedhjet mirë të aktorëve. Florieta, si e ke përvecu rolin edhe raporti me aktorët e tjerë në përgjësi? Kërësisht e kemi pas një raport shumë në gratë edhe jemi shëqru shumë shpejt, me në një kohë shumë qëkurt, jemi ndi shumë mirë, jemi bu familje, ka shku gjithë shka në rikull. Rulli nuk u konë shumë probleme me zotësu, po thamë me zotësu, s'po di ashtë fjallë adekuate, ama mendimin e kohëqës mendoj që e këmë bu një rol shumë të mirë dhe të këndë shumë, që pobesaj që publiku ka me do ashtë të në te. Po, komedia është e mirë, e din ato përgjatë realizimit të shfaqjes, ju mund të adini se sa do të dhezë, kështu ta themi, kjo komedi. Sepse e kam një përshtypje që publiku i do shumë komedit, është jetur për qesh vazhdimisht. Po, edhe nuk është puna që vetëm ka me do ashtë që komedi, ama është qasiloj komedie që ka me prejkë 90% të publikut, besaj shumë. Se cili jemi karakterit ndryshme, edhe ka është puna e traktis, është puna që kur ti donë, për shambull, ingjineri provan që me përjetu diçka tre, ama bjen në ngraskën e ti. Edhe na ka njëherë përvojmë me eksperimentu me vetën tonë, edhe dështojmë që të stane. Kështë që se cili ka me gjithë dikon me një pjesë e shfaqe vete. Pra është një shfaqe që pavarësisht kalimit të viteve do tjetë aktuale. Po, edhe për kundër që teksti është u vitën 1935 nga ky autor, shumë përkon me realitetin e ditës sotme. Shpresojmë pëse është kërë e vepër përkon me realitetin tonë, jo pëse në na jemi si shqiptarë 100 vjetë mbrapa italianëve. Vlenë të kësot se puna me aktor ka qenë jashtëzakonisht e mirë, për unë e para prakisht i kumë njofë dhe kam përnu edhe ma herët me Brahim Bashën dhe me Mirsat Feratin, që qenë aktor shkullqyshëm dhe nuk kam dyshim të. Mirë po, befasi e kanëshme ka qenë befasi nuk më në thonë për abi e kërëzion, sepse kam njofë si aktore me që edhe pëse është era parë që ka përnu mi, po ajo më befasoj edhe në tjera se ka bo edhe kostumografin, një kostumografi që rral herë e këm pas shfaqet e mija dhe nuk e kam di që ka aqë sens të madhë për dizajn, pra më shfaqjes është me zonin e bukur, ja zakonisht të mirë të rabijës që e këndon një kanga të një lule, që rralë dhe këngëtarët mund të arrinë, do me thonë, rabija ka qenë me një farmonire edhe pëse se ka emri në poster aty, pos që e ka emri si dizajnere kostumove dhe si aktore, ka qenë edhe një asistente e jemi. Pra ka qenë e përshirë, një asistente e regjisë e cila më ka ndimu drejtë për drejtë në regjisë, për disa gjithmon diska më ka të regun vesh, që ka qenë jashtëzakonisht konstruktive dhe shpresoj që të arrunë shumë a shumë do të punë edhe me ta. Ndërsa Florietën, dyqysh këm fillu si bingo pa ditën se me qëfar aktore kam... Që e një dashëm i knashëm? Jo që e më dojnë knashëm, pa aty ku këm taku kolegë të me, i kam propozu që këtë vajzë ta marrë dhe t'i apin hapsirë, sepse e këm di vetën të mangën, se se kam një rol shumë atë madhë, për këtë aktore cila e meritën. Në të ardhëm. Në të ardhëm, gjithësë si, kjo është
Këto ne ta shikojnë edhe shikues të Radio Televizionit Kosovës, unë jam I bindën që kjo aktore do të arrij shumë lart. Mirë. Zotëri Saqipi, sot jepet premiera shfaqjes dy buqeta me trëndafila të kush në Suarek. Besoj se keni plane që me këtë shfaqje televizive në teatrat e tjera të vendit. Pastaj pse jo dhe të mos merrni pjesë në ndonjë nga festivalet e teatrave. Natyrisht që edhe pse është shumë e vështirë me lëvizje me gjithë trupën apo me gjithë ekipën e shfaqjes. Zakonisht është më e vështirë, po tash është dashnia rreth një shfaqje të cilën e kanë komplet ekipi I cili ka punuar në këtë shfaqje. Më fal, duhet të dal pak pyetje se harrova skenografin e jashtëzakonshëm që kemi është ndër skenografët më të mirë të Kosovës Petrit Bakolli që ka bënë skenografike jashtëzakonisht shkëlqyeshme dhe ndriçuesin Skënder Latifin që është I njohur për komunitetin artistik dhe I dashur shumë. Florieta, kemi harruar dikën tjetër. E falenderoj gjithë. E kemi harruar muzikën, për zgjedhjen e muzikës, Butrin Lumin, edhe organizatorin Astrid Bytyqe. Ata sot. Mirë, atëherë, unë I falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit tan, edhe shpresoj që sot premiera, sonte premiera çka ashtu siç ju e keni planifikuar. Faleminderit shumë dhe shumë sukses. Shpresoj që edhe ju bashkë me kameramanët, ndoshta ja vjapin edhe të kaja një kerë dhe vini na vizitoni shqipni shfaqin. RTK-ja I ka veturat për interesa për realizimin e kronikave, storjeve, reportazheve në teren. Me kamerman të dhime veturat personale. Faleminderit shumë. Faleminderit, suksese. Miqtë dashur, pra këtu përfundojmë bisedën me mysafirët e ftuar në studio dhe do të kalojmë tani tek lajmet e sportit. Newcastle United kthehet në Premier Ligën Angleze. Roma e fiton takimin kundër Peskarës. Messi afër këpucës së ardhur për gadishullin e vjetër. Pra, këto dhe materialet e tjera I ka bërë gati Visari, ndjekim bashkë.